Personat që vuajnë nga këto probleme nuk duhet të konsumojnë kurrë hudhra. Hudhra mund të jetë e dëmshme nëse vuani nga këto komplikacione shëndetësore. Sipas studimeve të shumta, konsumi aktiv i hudhrës relakson enët e gjakut dhe do të ulë gjithashtu presionin e tij. Ajo forcon sistemin imunitar dhe është e dobishme për të trajtuar infeksionet. Nëse hahet e papërpunuar, shkakton erë të keqe dhe urdhë, dhe më së shumti varet gjithashtu edhe nga kimia e trupit të individit. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Sado e shëndetshme që është ajo, ajo mund të shkaktojë probleme shëndetësore në një grup moshe të caktuar. Ekspertët kanë renditur kur hudhra nuk duhet të shtohet në dietën tuaj sepse mund të shkaktojë probleme të organizmit. Hudhra ka veti natyrale antikoaguluese dhe nuk duhet të kombinohet në të njëjtën kohë me ilaçet antikoaguluese. Ilaçet që përdoren për trajtimin e problemeve të qarkullimit të gjakut, qellollojnë gjakun në këtë mënyrë parandalojnë mbiksjen nga plakja. Dëshmitë kanë treguar se nëse merrni hollues gjaku, nuk duhet të konsumoni hudhra në të njëjtën kohë, pasi mund të kundërveprojnë me njëra tjetrën dhe të ndikojnë gjithashtu në gjendjen tuaj shëndetësore. Nëse jeni duke marrë ndonjë mjekim, nuk duhet të merrni hudhra pa u konsultuar më parë me mjekun tuaj, në mënyrë që të mos të dëmtoni shëndetin dhe të krijoni gjithashtu komplikacione të tilla. Nëse keni probleme me mëlçinë dhe jeni duke marrë terapi të caktuara, hudhra mund të ulë efektivitetin e tyre. Pra në këto situata, hudhra është më mirë që të mos përdoret në gjendjen tuaj shëndetësore. Personat me një stomak të ndjeshëm duhet të shmangin konsumin e hudhrës nga dieta e tyre, pasi mund të krijojë vështirësi me tretjen dhe komplikacione të saj. Ekspertët e cilësojnë hudhrën shumë të mirë vetëm nëse nuk vuani nga këto komplikacione. Gratë shtatzana dhe ato që ushqejnë në të voglin e tyre në gji nuk rekomandohet të konsumojnë hudhra, pasi mund të ndikojnë në gjendjen e tyre shëndetësore dhe të krijojë gjithashtu komplikacione të menjëhershme të shëndetit. Nëse keni presion normal ose të ulët të gjakut, nuk duhet të konsumohet hudhër çdo ditë. Presioni mund të ulet më tej dhe të shkaktojë gjithashtu komplikacione të organizmit. Ekspertët shtojnë në një zëri se hudhra është e mirë për shëndetin për sa kohë përdoret si duhet dhe në formën e saj natyrale dhe brenda sasive të rekomanduara. Hudhra është mjaft e dobishme për organizmin tonë. Për shekuj me radhë ajo është konsideruar si një ilaç i shenjtë që besohet se mund të shëronte dhe të lehtësonte probleme të ndryshme. Ja cilat janë disa nga përfitimet kryesore shëruese të hudhrës. Së pari, hudhra ka veti të fuqishme antibiotike dhe përdorimi i saj në mjekësinë tradicionale ka qenë gjithashtu edhe shpëtuesi jetëve përpara se të zbuloheshin medikamente të caktuara. Disa analiza laboratorike kanë dëshmuar se alicin mund të vrasë edhe stafilokokun dhe gjithashtu të përmirësojë më mirë gjendjen tuaj shëndetësore. Hudhra po ashtu ju mbron edhe kundër problemeve të zemrës pasi relakson enët e gjakut, duke reduktuar presionin e lartë të gjakut. Shtimi i hudhrave në dietën tuaj mund të përmirësojë gjendjen tuaj të kolesterolit dhe të evitojë komplikacionet e tij. Hudhra është një produkt fantastik që mund të konsumohet në normën e saj natyrale dhe të japë rezultate konkrete pozitive në gjendjen tuaj shëndetësore. Hudhra është një bimë shumë e mirë që mund të mbajë larg edhe problemet tuaja të akneve. Shumë prej kompanive pasurohen me anë të shitjeve të produkteve dhe kremrave të ndryshëm për ta mbajtur lëkurën tuaj më të shëndetshme, por në fund rezultatet do të jenë gjithmonë zhgënjyese. E kombinuar me produktet e duhura, hudhra mund të jetë shëruese mjaft e mirë e lëkurës dhe të mbajë larg komplikacionet e saj. Shtimi i saj në dietat tuaja mund të ofrojë gjithashtu antioksidant të rëndësishëm për trupin. Hudhra ka 1% të forcës së penicilinës dhe gjithashtu mund të luftojë një numër të lartë të bakterieve, të cilat i krijojnë komplikacione shëndetit tuaj. Hudhra është një produkt fantastik që mund të mbajë larg problemet e mpiksjes së gjakut.
Provat klinike të cilat janë publikuar në Journal of Hypertension kanë treguar se presioni i gjakut e vullnetarët është zvogëluar nga 1 deri në 5% pasi kanë konsumuar hudhra në dietën e tyre. Kjo mund të zvogëlojë shanset për goditje në tru me 30 deri në 40% dhe sëmundje të zemrës me 20 deri në 25%. Hudhra është shumë efektive edhe kur keni shtypje të larta të gjakut, që mund t'japë rezultate konkrete pozitive në dietën tuaj dhe të mbajë larg gjithashtu komplikacionet e saj. Hudhra do të ofrojë efekte të mira për shëndetin, përsa koha ajo konsumohet në kujdesin e dur dhe gjithmonë në vëmendjen e dur mjekësore. Hudhra, duke u konsumuar në formë natyrale, do të përkthehet në një mbrojtje të vërtetë të shëndetit dhe lehtësime të komplikacioneve të tij. Hudhra është e mirë për trupin, vetëm nëse e përdorni si duhet dhe brenda standardeve të rekomanduara ditore. Hudhra ka vlera të larta ushqyese, madje ajo mund të ndihmojë edhe në luftën kundër problemeve të sheqerit të lartë në trup. Ndihma që kjo hudhër jep te diabetikët është një kontroll më i mirë i luhatjeve të sheqerit në trup dhe parandalimin e komplikacioneve të tij. Një i rritur mund të konsumojë 1 deri në 2 thelbi hudhër në ditë, pa u shqetësuar shumë për problemet që i kanosen, por hudhra duhet të jetë në formën e saj të papërpunuar dhe gjithmonë në formën e saj standarde. Vetëm në këtë mënyrë do të arrini të parandaloni krijimin e komplikacioneve dhe do të rrisni më mirë shëndetin tuaj. Shtimi i hudhrave në menun tuaj ditore do të përkthehet gjithashtu në një mbrojtje më të mirë të organizmit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tij. Hudhra përmban komponentë shumë të mirë të sqyfurit, elementë këto shumë të rëndësishëm për organizmin dhe lehtësimin e komplikacioneve të tij. Hudhra është një produkt natyral me shumë përfitime për mbrojtjen e shëndetit tuaj. Hudhra është e pasur me organosulfurik, të cilat japin asaj edhe aromën e saj karakteristike, duke dhënë kështu rezultate fantastike në shëndetin tuaj dhe lehtësimin e komplikacioneve të tyre. Shtimi i hudhrave në dietën tuaj ditore do të ofrojë një mbrojtje më të mirë kundër niveleve të larta të kolesterolit. Hudhra përmban element që ulin nivelin e kolesterolit në trup dhe gjithashtu ndihmojnë organizmin të jetë më i shëndetshëm dhe më i mbrojtur. Vetëm në këtë mënyrë do të arrini të parandaloni krijimin e komplikacioneve dhe do të përmirësoni më mirë edhe organizmin tuaj. Shtimi i hudhrave në menun tuaj ditore do të përkthehet në një mbrojtje të vërtetë të shëndetit dhe parandalimin e komplikacioneve të tij. Hudhra ka efekte të mira antiinflamatore. Inflamacioni është përgjigjja natyrale e trupit nga lëndimet ose infeksionet, kështu që luan një rol kyç edhe në procesin e shërimit. Megjithatë, si me çdo produkt tjetër, edhe hudhra duhet të konsumohet në formën e saj natyrale, në mënyrë që përfitimet e saj në organizëm të jenë të menjëhershme dhe pa ndikuar në aspektet negative të tij. Hudhra ka efekte të dobishme në traktin tuaj gastrointestinal. Hudhra do të përmirësojë traktin tuaj gastrointestinal për shkak të vetive që ka edhe në lehtësimin e komplikacioneve. Shtimi i hudhrave në menun tuaj ditore do të veprojë gjithashtu edhe në një mbrojtje mjaft të mirë kundër problemeve të Alzheimerit. Përdorimi i saj mund të kthehet edhe si një produkt fantastik i njohur në parandalimin e ndryshimeve arteriosklerotike. Hudhra është një produkt fantastik në luftën kundër bakterieve të këqija dhe mund të japë rezultate fantastike në mbrojtjen e organizmit tuaj dhe parandalimin e komplikacioneve të tij. Shtimi i hudhrave në menun tuaj ditore do të ofrojë një mbrojtje më të mirë kundër këtyre komplikacioneve. Hudhra do të forcojë gjithashtu sistemin tuaj imunitar. Hudhra ka veti të mira antiinflamatore kundër ftohjes, lehtëson kollën dhe ndihmon edhe kundër bronkitit. Përdorimi i kësaj bime në mënyrë natyrale në dietat tuaja do të veprojë si një mbrojtës kundër radikaleve të lira. Është e rëndësishme të konsumoni të paktën 1 deri në 2 thelbi hudhër çdo ditë në mënyrë që të merrni përfitimet e saj dhe të evitoni komplikacionet që i kanosen shëndetit tuaj. Konsumi i hudhrës në përditshmërinë e dietave tuaja do të kthehet në një aleat të vërtetë në mbrojtjen e shëndetit dhe parandalimin e komplikacioneve. Vëmendje, ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë.
të mos zhvendësojë në këshillat e mjekut tuaj ose ato të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.